Range Rover Sport mbërrin në Shqipëri. Risia më e re nga Range Rover mbërriti në vendin tonë duke u prezantuar në një event spektakolar. Mektrin Motors solli modelin e ri dinamik dhe inovativ në një natë dedikuar pikërisht gjigantit Range Rover Sport në moderimin e vajzës së apasionuar pas shpejtësisë Fjona Çakalli, e cila erdhi nga Milano enkas për të zbuluar surprizën. Do prezentojmë New Range Rover Sport. Range Rover Sport ndërthur klasin dhe teknologjinë me një dizajn minimalist, i cili nuk ka frikë të eksplorojë çdo territor. Luksos dhe i paarritshëm, Range Rover Sport vjen si një risi absolute që nuk bën asnjë kompromis me stilin dhe performancën. I magjishëm, si brenda dhe jashtë, modeli i ri ofron rehatin maksimale dhe luksin e interiorit prej lëkure dhe pamjen më të përsosur. E gjeni ekskluzivisht në showroomin e Mektrin Motors.